Po doja nuk ardhën pushtet 8 vjet. Drejtohet nga i humës recidivist, i cili shkatëroi të gjitha forumet e partisë. Forumet e partisë. Ka pasur në krah zotin Berisha gjatë asaj kohe, dhe këtë duhet ta them. Po zoti Berisha nuk ka qenë kryetari i partisë. Dhe nuk besoj që zoti Berisha do ta pengonte në ndërtimin e forumeve. Berisha ka ato gabimet e kusuret e veta. Po tashi, duke qenë ky kryetar, dhe të themi që Berisha ka qenë në krah të tij, dakor, në rregull. Ka një bashkëfaqësi aty. Ama ne po themi, pjesën tjetër tashi. Ky kryetar recidivist në humbje, që vetëm në Partinë Demokratike humbej dhe festoi fitore e humbja, edhe dilim më të fort, dakor? Tashi ky kryetar që zhduku forumet, dobësoi partinë në rrethe. Ka pas rrethi që ka qenë një inekzistente Partia Demokratike. Forumet, strukturat. Dhe llogarit arriti atë rezultat që arriti. Llogarit të ishte një organizim i fort. Pra, partia në opozitë sot, forumet e partisë në opozitë sot janë ministrit e nesërme, janë institucionet e nesërme, se fillon koncepti që në ndërtimin, departamenti marrëdhënieve me jashtë. Në qoftë se ti në parti ke një departament të shëndosh të vendosur mbi baza në mbrojtjet politikës jashtme të Shqipërisë, sigurisht që dhe ministri jashtme nesër do të ketë një panoram pozitive. Dhe qa, dhe qa. Kështu që por unë shpresoj dhe besoj se Luli me gjithë të grupin që e shoqëron do të dalë nga godina me hir ose me pa hir.